arrit kuptoj nisin e lojës Ante Aralica. Egnatia dhe Vllaznia u ndanë në pashë në ndeshjen e zhvilluar mes tyre që mbylli javën e 8 të A Business Superiores. Fillimi i sfidës ishte në perfeksion për skuadrën rogozhina se që gjeti golin e avantazhit që në minutën e 15 me Besieri Senin pas një gjuajtje shumë të bukur të këtij të fundit, duke e bërë të pavlefshme përpjekjen e portierit Zogovic për të ndalur topin. Goli solli reagimin e Vllaznis që u afrua barazimit rezultatit me Jonuzin, por topi i gjuajtur prej këtij të fundit shkoi në goditje këndi. Në kraun tjetër, Egnatia përpaksa nuk shënoi edhe golin e dytë me Pedro Auguston, por që u ndal nga Zogovic. Në minutat e fundit të pjesës së parë, arbitri fal edhe ndërhyrjes së sistemit VAR, akordoi një 11 metrësh në favor të Vllaznis pas një faulli të Pujas ndaj Liridon Latifit. Ky i fundit mori përsipër ekzekutimin e penaltisë duke u treguar i sa nga pika e bardhë për të barazuar shifrat në 1-1. Në pjesën e dytë, si Egnatia ashtu edhe Vllaznia patën shanset e tyre për të fituar këtë ndeshje, por asnjëra prej tyre nuk ishte në gjendje të gjente rrugën e rrjetës, duke lënë që 90 minutësh të mbyllin në barazimin 1-1, me ekipet që dolën nga fusha e lojës me vetëm një pikë secili. Pas këtij rezultati, Vllaznia është vetë në vendin e 5 me 10 pikë, po ajsa edhe Egnatia që është një shkallë më poshtë në klasifikim. Kjo tentative Musedana Gic.